Jusuf Zekiri nga Tetova pritet të zëvëndsoj Izet Zekiri në postin e deputetit në Parlament të Maqedonis, pas dorheqes së këtij të fundit. Si pas radhitjes e listës së RDK-s, figuron emri Jusuf Zekirit, një figur e re pak e njohur në skenën politike shqiptare në Maqedoni. Zekiri gjithashtu vjen nga sfera e arsimit universitar, duke qenë i angazhuar si profesor në Fakultetin e Biznesit në Universitetin e Europës Juglindore në Tetov. Ai ka titullin doktor i shkencave të biznesit, i doktorua në Universitetin SMC në Cuk të Zvicrës. Deputeti i deritanishëm Izet Zekiri tashmë ka deponuar dorëheqjen dhe pritet miratimi i saj. Ai u largua nga kjo detyrë për shkak të humbjes së tij në zgjedhjet e fundit lokale si kandidati RDK-s dhe nuk arriti besimin e qytetarëve.